Rastet e tumoreve në Shqipëri po rriten. Sëmundja tani më është pjesë e përditshmërisë. Sigal Insurance Group ka ideuar një produkt që nuk i lë vetëm qytetarët përballë kostove të larta të trajtimit mjekësor. Prej 5 vitesh, kompania ofron siguracionin Jetë Plus me cash, që garanton pagesë të menjëhershme cash në rast diagnostikimi me tumor. Me këtë produkt, i siguruari e zgjedh vetë shumën e mbulimit nga 5 deri në 50.000 euro dhe e përdor sipas nevojës për shëndetin e tij. Kushdo që e dëgjon këtë fjalë mendon se kjo policë nuk do ta ndihmonte askënd, sepse kanceri është i pashërueshëm. Kanceri është i shërueshëm, kanceri trajtohet me metoda shumë të avancuara nëpër spitale në Europë dhe polica e sigurimit të Sigalit e ndihmon individin, sepse e dëmshpërblen menjëherë nëse i ndodh një ngjarje e tillë si kanceri. I jep parat për të cilat ai është siguruar, për shembull 10.000 euro, ose nëse është siguruar për më shumë, për shembull 50.000 euro, dhe ky i fundit ka të drejtën ta zgjedhë vetë spitalin, pa pasur frikë se sa do të shkojnë kostot, për t'u shëruar përfundimisht nga një sëmundje kaq sfiduese e këtij shekulli. Por cilët janë përfituesit e kësaj pakete? Siguracioni Jetë Plus me cash në Sigal mund të merret nga çdo individ deri në moshën 80 vjeç, mjafton që nuk është duke u ekzaminuar dhe nuk është diagnostikuar kurrë më parë me sëmundje tumorale. Në anën tjetër, mjekët tani më e pranojnë faktin se përhapja e rasteve tumorale nuk i takon më vetëm një grup moshe të caktuar. Sigali e ka të publikuar këtë produkt në website-in e saj. Çdo individ i interesuar mund të hyjë të kërkojë për produktin Jetë Plus Cash, të shënojë moshën e tij, moshën e anëtarëve të familjes, të shënojë shumën për të cilën dëshiron të sigurohet dhe të shikojë se sa ekonomike është tarifa për të siguruar për këtë sëmundje. Nuk na pëlqen ta dëgjojmë këtë sëmundje, nuk na pëlqen të themi që ne duam mbrojtje prej saj, sepse ne nuk duam t'ia dëgjojmë emrin sëmundjes. Por, shifrat janë rritur në mënyrë aq alarmante, sa të qëndrosh i pambuluar financiarisht do të ishte një vendim i gabuar. Çmimi vjetor fillon nga vetëm 30 euro për person dhe ndryshon në varësi të shumës që individi zgjedh si mbulim. Paketa është e përshtatur për të gjitha shtresat ekonomike dhe përfitimet në rast diagnostikimi janë të pakrahasueshme. Me një pagesë cash, të gjitha energjitë fizike, psikologjike dhe emocionale përqendrohen vetëm te mposhtja e sëmundjes. Jetë Plus me cash është ndihma financiare që ju nevojitet në luftën kundër tumorit.